Ermal, të përshëndes, kur pritet të nisë gjyqi dhe çfarë përfaqëson kjo trup gjykuese? Fabiola, tashmë do të jetë treshja e gjyqtarëve e kryesuar nga gjyqtarja Elsa Ulliri, që do të përcaktojë edhe seancën e parë që do të mbahet në gjykatën e posaçme ndaj ish kryeministrit Sali Berisha, dhëndrit të tij Marbër Maltezi dhe 3 personave të tjerë të marrë të pandehur për akuzat e korrupsionit të kryer në bashkëpunim, pastrimit të parave në lidhje me dosjen për privatizimin e ish kompleksit Partizani. Ende nuk është caktuar një datë nga anëtarët e trupit gjykues që pritet të vendoset brenda pak ditësh, le të themi, edhe më pas do të nisë edhe procesi në shkallën e parë, një procesi të rëndësishëm ku për herë të parë në bankën e të akuzuarve ulet një ish kryeministër, siç është zoti Sali Berisha, i cili akuzohet nga ana e prokurisë së posaçme për korrupsion të kryer në bashkëpunim në lidhje me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Kryesuesi i këtij trupi gjykues, sikundër e përmendur në lidhjen tonë të pak më hershme, do të jetë gjyqtarja Elsa Ulliri, është një gjyqtare relativisht e re në moshë apo edhe në, le të themi, në eksperiencë, pasi prej vitit të 2014 ajo është pjesë e sistemit të drejtësisë, ku është emëruar gjyqtare në gjykatën e Lezhës dhe prej të paktën 3 vitesh i është bashkuar gjykatës së posaçme, prej vitit 2022 është pjesë e gjykatës së posaçme. Nga ana tjetër, trupi gjykues do të përbëhet nga Rudina Palloj, që njëjtë si Elsa Ulliri dhe kjo e fundit është një gjyqtare relativisht e re në sistemin e drejtësisë, po ashtu edhe në gjykatën e posaçme që i është bashkuar kësaj gjykate në të njëjtën periudhë në të cilën ju bashkua dhe gjyqtarja Elsa Ulliri. Ndërsa i fundit, që është edhe një prej antarëve të trupit gjykues me 3 gjyqtarë, do të jetë gjyqtari Bib Dreca, një gjyqtar me eksperiencë, ku ky i fundit ka qenë pjesë edhe më herët e ish gjykatës së krimeve të rënda, që ka drejtuar disa procese këtu në gjykatën fillimisht në ish gjykatën e krimeve të rënda, e tashmë edhe në gjykatën e posaçme, ku është pjesë e kësaj gjykate. Do të jetë ky trup gjykues që do të ketë përballë nga njëra anë prokurorinë e posaçme me prokurorët Arben Kraja, Ankelida Milonaj, të cilët do të përfaqësojnë akuzën, dhe nga ana tjetër ish kryeministrin Berisha, i cili është marrë i pandehur nga prokuroria për korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë të kryer në bashkëpunim, së bashku me dhëndrin e tij Marbër Maltezi, si dhe 3 persona të tjerë të cilët do të ulen në bankën e të akuzuarve, që tashmë janë marrë zyrtarisht nga prokuroria si të pandehur në lidhje me privatizimin për ish kompleksin Partizani.